Mirëdita të gjitha dhe faleminderit për entuziazmin. Ne, ndërkohë që shqiptarët presin përfundimin sa më parë të numrimit, dëshirojmë që t'i bëjmë miqësisht një apel rivalëve tanë, të Partisë Demokratike, për të mos avonuar procesin, duke kërkuar vazhdimisht pushim. Nuk ka kohë për pushim. Qytetarët meritojnë ta mësojnë një orë më parë rezultatin përfundimtar. Kjo ishte një ndeshje shumë e rëndësishme, të dy vizionesh edhe dy platformash kaq të ndryshme që kanë ndezur për javë të tëra debatin publik. Ata janë shprehur qartë. Dhe partitë tani kanë detyrën të shërbejnë për nxjerrjen e rezultatit, pa humbur asnjë minutë. Shqipëria ka fituar. Shqipëria ka fituar një fest demokratika, që nuk duhet prishur, me asnjë zgjatje të panevojshme dhe të padobishme për askënd. Në emër të Partisë Socialiste dhe të kryetarit Edi Rama, dua që t'i falenderoj të gjithë vëzhgusit dhe numërusit, të palodhur dhe ju kërkoj që të vazhdojnë me këmbgulje dhe me përkushtim, me korrektes shëmbullore punën e tyre, durim dhe angazhim, deri në fund, çdo votë të numërohet, me respekt të plot të sovranit. Fitoria e Partisë Socialiste është shumë e qartë tani më, po fitoria e Shqipërisë duhet vullosur me angazhimin e përbashkët me Partinë Demokratike për ta mbyllur numrimin pa humbur kohë. Ju faleminderit.